Atëherë mi së dashur, jemi këtu përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit të pas ditës katror, ku kemi arritur deri tek intervista e parë sa i përket ditës së sotme. Më herët jeni njoftuar se do kemi dy të ftuar. Fillimisht do fillojmë me një këngëtar, është ai i cili ka filluar rrugtime rreth një karriere, rreth muzikës, është Albion Muçiçi. Mirë se vjen. Mirë se vjeta, faleminderit për ftesën. Atëherë është Albionia i cili së funde është duke u mirë realisht me muzikën, por se çfarë qysh kur tek do na tregoj më mirë ai vet. Atëherë Albion, kur keni filluar të mirë me muzikë? Po me muzikë qysh i vogël, si krejt, po si më thonë se një loj profesionisti për moshës 16 vjeçare, ku më fillu me mramje rinore pak, me dasma pas babit e kështë, në ra. Pas Bobi. Me njerë duhet të ndërlidhme që ki pasur në familje edhe një njëri shumë dëdoshur sa i përket gjithve, pra sa ka qenë e vështirë duke ditë është e ideali a fremuqicit që të jesh në mërëmje të ndryshme, sa i ke qenë i përkrahur. Po është e lehtë në atë aspektin që njerëz Kalohesh. po, ama është edhe një pjesë e vështirë që kur del në skenë ndryshe të shikojnë për shkak si ideali afrimi ndryshe kur nuk njohin atën, del ka lënë shpejt edhe po ndryshe kur ti ideali afrimit është pak më ansiklet i ma Duke munduar është si po. është darë më të mirën, Po. që... Ndryshe shikojnë se i gjithmonë qendër vëmendjes, kur si s'njohin shumë ka lënë shpejt edhe s'mirë Do shtë edhe vëmendje. nuk kalon fare, Po. nuk është përkraja Po, shumë e dhe. madhe gjatë rinjeve. Ashtu. Atër ke filluar qysh herët, me ndo një kërë për fëmija, po t'i shka krej tjetër. Me pasaj dhe ki pauzuar. Jo. Kom fillu që atër moshën 16 vjeçare me mbrëmje, po... Po flas për krejtësisht kur ke qenë i ri, si Jo, fëmijë, ke si gënduar fëmija. apo Jo, jo? kështu nuk kom Jo. preferu festivalet se fëmijëve, jo. Jo. Atëherë, si një 16 vjeçar, si e ke gjetur veten, muzikën, ke qenë zahar duke dashur këtë profesion, apo vetëm ke shkuar sa i vërget hapave të babait? Jo, e kom dashur gjithmonë, po dhe sa merë mundësia që me tregu dhe vetën në skenë, e kom dashur gjithmonë. Gjithmonë kom pas dëshirë të këndoj, pa ndaj, më ndaj që më ka ardhe mundësia tash edhe me dashur me ndryshme a e një. Valjoj mirë. Sa është e vështirë të jesh këngëtar në Kosovë? Këngëtar është e vështirë, po është edhe një aspekt që duhet të jesh shumë i përgatitur për çdo lloj rasti dhe momenti. Për shembull, ndarsma ka shumë lloj mënyra që mund ta kalosh ndarsmën, por ndarsma është një as në atë aspekt po mënej është e shenjtë për çdo njerëz, sepse njëri Natyrisht. martohet vetëm një Vetëm herë në jetë një. dhe duhesh me pas shumë privilegj kur të tret ndarsëm. Dhe ndarsma është në atë aspekt në një farë lloj stresi, si gjithmonë qysh po shkon apo i pëlqen musafirëve apo organizohet mirë eksi. Atari ju kujtuat kënga parë, kur edhe një shfaqse 16 vjeçar. 16-17 kongë e parë, një kongë e dasma, është përse që mirë pritë mirë, nga publiku, që ato hapat e parë, e kështu nga. Përveç familjes si përkraje, kë ke pasur tjetën përkraje? Kanë qenë ata mes, ka qenë do një arsimtar, zakonisht edhe ata janë cilat edhe i shojnë, asë citonë, asë në qëfar mund të realisht vazhdojmë diçka, do një profesor të muzikës? Po, përveç familjes edhe babi normalisht, desha ta falenderoj një profesor timi në shkollën e mesme që kom pas, i cili më ka përkrah gjithmonë dhe më ka shti me dhonë gjatë muzikës, të cilin më falenderoj shumë, po ashtu edhe shokët e mi që gjithmonë ka ja përkrahje gjithë moment sa kom pashtu me marrë muzikë. Sa i përket mbrëmje të ndryshme muzikore, sigurisht je i prani shumë. Ku Po. jeni më shumë në Prishtinë apo në qytete tjera? Prishtinë, me thonë drejtën, jam Prishtinë, me një anar jam një vend shumë frekuentuar për Irinis, kabinë, barë. Me dy anar jemi në bisedime se Kërmë. shpeti dhe të dijet edhe atë ku dhe jem, me sigurin dhe një restoran ma për Vetëm moshën fund vitit po. që jenë ka i përzidhur. Po, mirë, shumë, edhe këto ditë A nuk e pasë para... ftesë nga babaja, apo nuk e dashë, nuk e dashë Ja, tjeshtë më shumë në kom të këtë dash bimia. vetë, bëllë me babën, po me ne i verës ka pak, kom dash vetë të omramje, kanë qenë nëmit e universitetëve, tash së fundit para 2 ditë kam qenë në universitetin Univerzium,
cilin kom kalu shumë mirë, ka qeni atmosferë shumë e mirë, dhe e kështu me radhë. Pra vetëm ke filluar të kërkuar si Albion Musice. Po, po më vjen mirë që njerëz t'ja ka njës ka pak më njoft, si jo si Djali Aprimi, po si Albioni. Mirë, kjo është e rëndësishme. Po, kjo. Përveç festave të fundvitit, vetëm na tregove se ku do jesh, çfarë do performosh, gjithashtu, po netve tjera këto si e Honja, Martja, Mërkura, pranë të shtunit, çat vikendeve, ke ndonjë kontratë me dikon ku edhe je pranishëm për të ftuarit e atij lokali apo vetëm ko pas kohe? Jo, është ko pas kohe, më varet me kënë mirën veshme të një lokali ose pronar, ko pas kohe jam ndënë nga lokalet e Prishtines, po edhe jashtë Prishtines, po menej periferit, disa restorane lokale, mundohet që më bëj fundi javë. Po në restorante të duaj? Mos pas festave janë disa vikende që kalujem në për në një restoran e kështu më rrallë. Po menej... Mjartë mirë, saj përket restorante të duaj, ke kënduar ndë një nata? Kom këndu, po, kom këndu në mbrëmje të shkollës fillore, Fajkonica. Kom këndu ato. Si në shpetone. Po, po, kom kalu mirë shumë. Është mirë kur kalu mirë i një. Po mëne se e gjenë vetën bashk. Si gjithë i ri, e gjenë vetën të etërit. Edhe kem kalu shumë mirë edhe ato. Në të rështë. Sa e përgjën qëtetëve të tjera, aso është i frane shumë Albioni që tjetë në qëtetët e tjera të Kosovës? Po në tarë sa kom fillu, po mëne në për qëtetët e tjera. Ku ke qenë gjatë këti vitet? Flasim realisht për vitin 2014, sukseset e këti vitin, mbrëmje të latë dhe janë bajtër. Mbrëmje nuk më pas jashtë qytetë, po më jashtë Prishtines dhe rreth Prishtines, po dasma po. Dasma ka pas në Ferizaj në Prizren, Prizren si dëmës në Prizren, po edhe në Ferizaj e shtima të ofere, si da, po më rej. Këto Prizren është maj frekuentumi dasma, kualin shumë mirë është. Dhenë, shumë i mirë edhe si venë është i bukur edhe dasmat e janë shumë të mirë atë. Sa i përket dasmave, ke pasur ftesë, pra edhe ke qenë me papajnë cilin ke kënduar qatë dasmave. Keni, ka qenë në dikush tjetër ku keni qenë bashkëpunëtor që të këndoj një së bashkë apo vetëm ju të? Jo, po menoj babi zakonisht shkon vetëm, ka njerë edhe në mundu ato këto janë di më i ka pak. Dasma po, shumë vitën e dasma që akëm qenë, këm qenë vetë. Po edhe me babajnë, kom pas dasma që kom shku i kom dimu, ka pas nevoj, sa, ma shumë ka pas edhe rini, ma shumë e, shtë. Më shumë kishtë e lavdata, apo kritika nga babi? Si baba ma, gjithë mund, ko si jepë lavdata, vist. Duket po, kritiku. Po, gjithë mund dhëtë edhe pak, duhet edhe pak, i ashtë, e kështë. Mjaftë mirë. Me gjithat të ndime se ma dhe realisht kish hapa të disht e ku të fillosh është edhe babi. Rreth provave, rreth ndo një ushtrimi, rreth ndo një tekst, ndo një kongë, cilën edhe po, ushtran sigurisht në shtëpe, ushtran vetëm apo me ta? Jo, ushtrej vetëm, amo gjithë mund këshila mjetë rreth muzikës, rreth kongëve. Tekstet ke provuar ndo një të shkruash ndo një tekst vetëm? E ja, s'kam prevu në është të talë me nuk i djetë. Nuk i djetë. Përveç... Tash jo. Diri tash jo. Përveç kësaj përshem bashkëpunëtorët, tjerë me tjilët edhe ki bashkëpunuar, diri më tani. Kom bashkëpunu me shumë kompozitor, muzikon të shumë. Diri tash, bashkëpunim të mirë ka me Gent Tashin, të cilin punoj tash, po me nëj aktualisht. Edhe disa muzikon të tjerë, besmik Rasniqin e plët tjerë. Po ashtu kompozitor me shkumbin e biju në disa të tjerë të cilët me ndaj edhe të bashkëpunë edhe në të ardhmen, e kështu. Me gjithat, këngë pas këngë, dasmë pas dasmë, gjithë këtyre sukcesit më dhajët gjatë këti vite, ende nuk ke vendosur që të kesh një videoklip. Pse? Po pres që bile kur të bëjnë një kongë, mos me bëvesh një kongë edhe me kalu, a bëdhen pa u shikuas, pa u dëgju, veç hajt me bëvë. Kur të bëni kong, po me nëjë që me bëni kong. Ta mënë që kur del, bile me pasha me ngu njerësët. Me ndonë që kënga do t'jetë vetën te, apo pratë të një bashkë për një? Ja, besej që do t'jetë vetën mënë. Nuk i djetë, masa saj nështë anë bashkë për një nëjë duhet, këngëtare së këngëtare. Pa tjetër. E saj përke këngëve të cilat edhe i kjetër me tani, sa janë tua të cilat vetëm i kjetë zyrtarisht, si t'albion më qiqet? Janë dy kongë, njëra është e dasma, edhe njëra është popullore, të mos aje dasma është
Një kongë të cilën e kam mirë prit, mjaft mirë po më një publiku, ku më lavdo dhe për atë kongë, po apet nuk është bëll. Nuk është ende e knaqme. Po, presi edhe ma shumë e ma shumë edhe pas një kongë që pres me bo verës, mendoj që dhe da i dhe në trek albumin live, me muzik live tamam. Këtë të isha dhe qësh? Kongë dorës më, kongë populore, mirë fillë të shqipe. E sa e përket dohës me cilat edhe ki qeni prane, shumë sa e në ndartë kënaqër, me zërë, me performatës e tënde, thave ma hire të veqë është një natë më rëndësishme sa e përket qifteve cilateve kurozohen, me gjitha dëshirojnë që dhe muzika dhe atmosfera jetë në nivel. Sa ke arritur ta bësh këtë? Po, me mundësit e mija në jo mënu zë dorës me përfundu si është mas mire, falenderej gjitha ta të cilet kanë ftu në familjet e tyre me këndu, njëm nuk ka ma mirë se me kënu në ndarësëm, sepse njëri martohet vetëm njëherë, edhe është dite veçante i rëz vetë, unë ju mundu gjithmonë me bo maksimumin, me bo një atmosferë të mirë, më knasë njërës, edhe besë që ja ku marita që ati qëllimi, edhe nuk më ka ndodhë halo, deri tash, së më ka ndodhë marë më tonë dikush, hej, që e i të bose, ja mirë është. Na, lë pak. Dhe tash mirë është. Falenderoj shumë për gjithë atyre të cilët kanë përkra dhe kanë ftu në familjet e tyre në përdasme e një qëndryshme. Sa i përket muzikës, kitë përfunduar diçka, shkollën e mesme ose diçka? Apo ja. Kjo mbetet vetëm si një hobi, mund të them? Si një hobi, po. Mjaft mirë. Ma shumë si një hobi. Të ndani me pak edhe të kjeta e natës, se sa ki mundësi ti me frekuentu, sa ki mundësi edhe që vetës t'ja për pak hapsirë për të dalër. Ke kohët mjaftueshme për këtë? Po, kom kohë, amë nuk e preferoj edhe shumë jetën e natës, nashta që ka ndodhë shumë që me shkur shumë në përdarës, me ja, mramje, më kam bo pak aja, më në të një aje zhurë në të muzikës. Po, po dalë, nga njerë, njerë ndoshta në muj, në 2-3 javë dalë. Dalë ndo një klapë, kështu, me shëshni, më taj, po josh si, si preferej shpesh me dalë. Sa e përket zhëndreve tjera, ti vetëm je fokusuar të populore a folka ja po. Më shumë. Ke mundua ndo njerë që të tashosh vetë në një të ardhme të ofert apo edhe të largët në një zhëndër krejtësisht ndryshë, apo edhe në ndonjë bashkëpunim në një zhëndër tjetër? Nuk besoj që... Të del nga di. Po, amo dështë ta me një këngëtare ose një këngëtare, zhëndër ndryshë më ndodhë, në i bashkëpunim në talë me nuk i dihet. Po sa e përket ti e nuk e gjenë ja, vetën asaj. Ja, nuk e besej që gjenë vetën. Sa në të gjenë këngë gjandreve tjera? Dëgjëj, gjithë gjandret i dëgjëj, për gjenë madhen me dëgju kejtë gjandret, po apet ma shumë popullore në kam. Këtë pikë këspari, që e më për gjenë me dëgju edhe vazhdej mësu në atë pas, në atë profesion. Po, po sa e përket rjetëve sociali, sa është i varë Albioni, sa shpenzon kohë, Facebook, Instagram, Twitter, to cilat tash me nga kanë kafluar gjithve. Kohën e lirë zakonisht e shvizoj për Facebook, Instagram e so rrjetet sociale, kur kom kohë jo, nuk jam shumë i fascinum pas tyre, po kur kom kohë, kur kohën e lirë e shvizoj. Një Facebook e. Sa i përket menaxhimit të ndë Albion, ki dikon që mirët me data tua, se ku do jesh sonë të njësra, apo që shka vën vetëm? Po, shumicën e data, po me një darës ma vi... Caktoj. I caktoj vetë, vetë i menazhej, po mramit rinore këto është mirët edhe vlojim, Albani, mirët me mramit rinore, e kështu. Po bëse që nuk jenë shumë tash, për momentin nuk ka shumë që stres që me menazhju po, ama darës ma ti menazhej vetë, dhe sa mramit vlojë më Albani, cili ma shumë është atë ma i frekëntu më atë rinin, për më neqenë ma të rison e... Sa i përket Albanit, vetëm e përmanda, është edhe ajin, do jetë edhe ajin muzika, jo, po... Jo, është krejt, me do një menagjem. Tjetër ajin është në botën e futbolit, portjeri futbolit, klubit futbolistik e Prishtina, tash është edhe në ekipën e parë, është. Sa i përket mbrojmë të ndryshme, vetëm i përmanda se ki qeni pra në shumë të shumë ti në Prishtinë, me dasma dhe në qytete tjera, apo jashtë vendit në ndonjë vend tjetër. Ki qenë ndonjë mbrojmë? Jashtë Prishtinës.
Jo, jashtë Kosovës, po bje fjala. Jashtë Kosovës, po, kom qenë në Macedoni, në Darsma, të to, së dhe mësë të to, Darsma të janë shumë mira, kena kalu mira dhe atje. Sa është ndryshë atje nga këto? Apo është... Nuk është shumë ndryshë, dalën pak, po edhe atje Darsma të janë shumë mira, gjithmonë kena kalu mira dhe atje. Po sa e përket diaspore, sa e përket bashkavetarëve tonë, ku edhe nga atje ku janë shumë, kanë dëshirë që tjenëve, mos flasi më për afrimin, ke qenë do një rast atje, keni kënduar së bashku, apo jo, me këndu jo? Së më ka ardhe rasti ala, për me këndu në diaspor, po me qenë kom qenë me valin. Qëfar atë mësirë është atje? Pa diaspor, nuk ka Kosovë, shu zej rasin e me përshëndet gjithë, gurbet qartë, cilët janë në vendet e huja, edhe desha ti falenderoj sepse pata Kosova zdi si dhe të funksionante. Atar Albion, sa e përket edhe njerë të këthejme, që ishte suksesi më i madh gjatë këti viti 2014 për t'ju? Po mendoj që suksesi më i madh ishte agenda Darsma, cila ka qenë mjaft e mirë, edhe më rëmje rinore ma mirë se vitin e kalun kanë qenë, besej që viti 2015 dhe në gjithë, më shumë rëmje Darsma e a e në gjendrëshme familjarështë. Po premton që këtë vit do bësh një videoklip? Besoj që po, premtoj që do ta bëj një videoklip me një këngë të mirë, veç me këngë këngë e mirë, për ndryshe, jo. Ne besojmë që ta bësh një këngë të mirë dhe promovimin ta sjellësh në First Channel, ashtu siç ti kemi hapur dy artanet në do të japim edhe për promovimin e ti. Unë ndiem të shumë mirë, si në shpitam, ju falenderoj juve edhe njëherë për ftesën që ma keni bë, këngën dhe videoklipin gjithsesi se do ta promovoj këtu në First Channel. Atë cilësh mesazh juaj për fund, për gjithë ata që janë duke na ndjekur në këto momente. I përshëndes gjithë, i uroj festat e fund vitit, shpresoj që me vitit 2015 të jetë shumë më i mirë se ky që kaloi. Fati lumturi në jetë. Për gjithë. Albion, edhe njëherë po të falenderoj që gjetë kohë të tjerë sot i pranishëm në emisionin e pasdites katror, gjithë mirat për ju. Faleminderit shumë, edhe ju gjithashtu. Atëherë me çdo ashtu kemi arritur deri tek minutat e fundit sa përket intervistës me mua në studio ishte Albion Vucici, ku kemi biseduar realisht për karrierën e tij, për aktivitetet, mund të themi se ku ishte më aktiv gjatë këtij viti rreth ndërmjet të ndryshme muzikore, do asnjë gjithashtu. Ne do të rikthehemi pas pak pas një promë të shkurtër të shohim se çfarë do kemi në First Channel sa përket festave të fund vitit dhe rikthehemi pastaj në studio me mysafirin e dytë për ditën e sotme, se kush është mbetet e vazhdonit ai në mënyrë.